rritje për një javë. Qëra, kjo është dolën zamër, është fillim i mirë i vitit. Po. Po jo për shkak të meritave të qeverisë. Edhe unë mendoj se këto kolektu u mundun me bodë dhe bënë që të ndarje në fakt që këto janë lajme të mira. Po në asnjërin prej tyre nuk është se kjo qeveri e ka dhënë kontributin as më të rëndësishëm e lërë më të vetmin. Se të vetmi nuk besoj që është naive me mendu që një qeveri mund me dhënë kontributin e vetëm për një punë caktuar, të më thonë shteti nuk nis me një qeveri, as nuk përfundon me një qeveri. Aty sa mujta me lezu pak të statusi i kryeministrit, në fakt kjo e bën një lloj kështu pranimi këtë gjatë më të mbuluar, që ja u njeh meritën në farë mënyrë dhe qeverive të kaluara. Pra të institucioneve tona që vendosmëria e madhe institucioneve që vazhdon edhe më tej, falenderoj gjitha kabinetet politike kështu me radhë, domethënë edhe kryeministri po tregon se në fakt kjo të janë punë që kanë nisë më herët, e që tash po rastisin më u finalizu për shkak të arsyeve që janë të ndërlidhura me to, për cilat nuk po flitet. Unë mendoj që arsyeja kryesore për cilën kryeministri nuk po don me folën në këtë status, është ajo që po e flasim ne dhe që e dim gjithë. Secili prej këtyre proceseve është i ndërlidhur me procesin e dialogut, edhe liberalizimi i vizave. Ai të mos harrojmë veten. Po, ka qenë dhe është dhe do të duhet të ishte proces në të cilin ka përmbushje të kriterëve teknike kështu me radhë dhe pas taj edhe e merë liberalizim në viza. Po, kur nuk ka qenë kështu, s'paku jo për Kosovën, gjithë ka pas edhe kriterë politike. Edhe pse në kjo në kjo pranu në fakt, zyrtarisht, kur ishte zoti Macron, prezidenti Macron, kur ishte në Tiran, a i tha që na jemi marrë veshta me udhëhecit e Kosovës. Na i kemi përmbush zotimet tona, që i bie kemi pranu liberalizimin e vizave, duke e di që Franca ka qenë një prej kundërshtarëve gotës e kryesore. Tha, ata s'po i përmbushin obligimet që i kanë marrë ata. Dhe më thonë, kjo proces është i ndërlidhun me zotimin e Kosovës që ka me izbatu marveshet e veçanërisht marveshën asociacion. Ka qenë i ndërlidhur edhe ma herët. Dhe jo vetëm me asociacionin si tilt, mëse harojnë. Në më thonë, mësë mirë kjo me ndojone, në tregohet në raportin që e kam bo ekspertët juristët e këshilit e Evropës, në të cilin njërën prej vrejtjeve të Kosovës, ose pritjeve prej Kosovës, që i ka nështë që duhet me izbatu marveshën ndërkomtare. Si demarkacioni, si asociacion, janë marveshën ndërkomtare, dhe mësë zbatimi i tyre ty të bënë shtetë jo serios në sytë të tjerëve. Pa mështështë që ti mund shmi pas vrejtet si qeveri të marveshës pëse o boj, kështu. Ti dush me dëshmu si subjekti së drejtës ndërkombëtare që ki aftësi me hinë marrëdhënie me të tjerët. Marrëdhënia me të tjerët është që kur të nënshkruan marrëveshjen, e zbaton atë. Që kjo përgjegjësia që pritet prej të gjitha shteteve, jo vetëm prej Kosovës, edhe prej Kosovës. E besoj që edhe qeveria ka marrë veshto, e besoj që të gjithë tjerët do të marrë veshto. Domethënë, nëse ti nuk sillesh sikur subjekti së drejtës ndërkombëtare, në kuptimin që arrin di marrëveshje me një subjekt tjetër dhe nuk e zbaton atë, atëherë të tjerët kanë mos sill me ty sikur më pak se subjekte së drejtës ndërkombëtare. Dhe mendoj që kjo është ajo që po e nis vitin pozitivisht, sepse kanë marrë zotim tash, po duket më të besueshëm, më kredibel nga kryeministri që do të zbatojë të gjitha marrëveshjet. Tash mua po më duket që në farë mënyrë kryeministri Kurti ka bënë një gabim të madh vitin e kaluar, kur ka menduar që marrëveshja që po e pranon nuk do të zbatohet sepse do të refuzojë Serbia së zbatuar. Dhe tash ka fundi vitit, ka fillu me e pa dhe me kuptu që në basë edhe Serbia mundet me i zbatu. Edhe hylli, jo veç kryeministri. Që i bie që tash trysnia ka me qenë ma e madhe të Kosova. Sepse Serbis, ato që për i kërkohet në pjesën e fundit të vitit, pra pas Banskës, për arsyet politike që i ka vëqishi edhe branda, pra që për i duhen ndërkomtar, misia me ndërkomtar për legjitimimin e zgjedhjeve të kontestuar e kështu me radhë, edhe për me hjek trysnit, ka fillu me i zbatu disa pjesë të marveshës. Ato që kërkojnë zbatime konkrete. Do më thonë targat me i pranu. Për shkakun që ka një prej kërkesave konkrete. Që ka zbarit dhe vjetë, mos harrojmë. Që ka zbarit dhe vjetë. Me i pranu pasaportat që po ashtu është një vendim konkret. Do shmelshu një vendim që pranohen pasaportat e Kosovës. Pastaj çështet tjera aty që me përjashtim të mos refuzimit ose mos pengimit të antarësimit të Kosovës në organizatën ndërkombëtare, çështet tjera janë çështë fryme më shumë. Në marrëveshje. Domethënë marrëveshja është pak a shumë është e sëndërton një farë fryme të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë, çysh do duhet të ishin ato marrëdhënie miqësore dhe të normalizuara. Unë kam problemin tash që po ndodhen që si elemente që janë pozitive për Kosovën, nuk po e kontestoj. Mirë, po kjo nuk po shpërfaq mund ndryshim fryme dhe klime në marrëdhënien mes Kosovës dhe Serbisë. Hala nuk jemi në atë pozicionin ku ti mundesh me thonë që okay, tash e tutje që to dy shtete, marrëdhëniet kanë me i pas duke i rregulluar dhe duke i normalizuar në të ardhmen. Hala jemi në një farë situatë jashtëzakonisht konfliktuose, e veçanërisht mënyrën që është po sillet Serbia për ato temat me cilat do të flasim në vazhdim të emisionit, të cilat ty nuk tregojnë që ka klim normalizimi. Përkundrazi, ka një farë hyrje në një status quo të re e cila
mund t'jetë pak ma problematike sa që ka qenë status quo-ja 10 viteve të kaluara në kuptimin veçanërisht të çështjeve të sigurisë, të aspektit të sigurisë. Kështu që në këtë drejtim mendoj që prapo them, është mirë që po ndodhin këto lajme, po nuk i shkon desh fort më u gëzu.